Ku doni? Gati. Hamë su hapëm, ha, gati jeni. Zotin Edilla, diskutuam mbi datën e protestës dhe mbi arrestimet e ditës djeshme në Librash të disa eksponentëve të Partisë Demokratike. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që Edi Rama po organizon dhe po formëzon një grush kushtetues në vënd, jo vetëm duke u shprehur kundër dekretit presidentit në mënyrë krejt antikushtetuese dhe duke vepruar në mënyrë antikushtetuese, por duke kontroluar të gjitha institucionet e këtij vendi në mënyrë të paligjshme dhe jo kushtetuese. Dhe gjithë organizimi i diskutimit sotëm është që ne duhet të marrim çdo hap bashkë me qytetarët për të ndaluar këtë grush të shtetit organizuar nga Edi Rama. Për më tepër, sa Edi Ramës duke arrestuar protestues, duke arrestuar përfaqësues të opozitës, është kriminale. Na kthen në historitë e errta të komunizmit ku ndëshkoheshin kundërshtarët politik. Dhe duket qartësisht që kjo sjellje e Edi Ramës në kundërshtim me interesat e vendit, me të ardhmen, me luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, tashmë ka qartësuar dhe pozicionin e Bashkimit Evropian, i cili ka vendosur për mos hap negociatat dhe për më tepër një vend, një pjesë e vendit kërkojnë rikthimin e vizave. Në qoftë se Edi Rama kur erdhi kryeminist gjeti Shqipërinë vend anëtar të NATO-s dhe Shqipërinë me vizat liberalizuara, sot po shkojmë në hapa mbrapa për shkak të papërgjeshmërisë së Ramës dhe qeverisjes së rilindjes. Dhe mendoj që shqiptarët duhet patjetër të çohen dhe të reagojnë kashi kësaj situate. Zoti Mediu, partitë e vogla kishin një propozim për të shtyrë për 6 muaj zgjedhjet. Nga komunikimi që keni pasur edhe me zotin Basha në këtë moment, por dhe më herët me institucionin e presidentit. Vjoni të shëndroni idesë së 6 muajve, ndërkohë zoti Mziu ka folur për një datë, ka folur për datën 20 tetor. A është një opsion tetor? Shumë opinione, shumë pyetje. Atëherë thjesht ne kemi thënë që është e mundur që brenda 6 muajve të organizohen zgjedhjet, me largimin e Edi Ramës me qeverisje tranzitore e cila garanton të gjitha parametrat për zgjedhjet lira të ndershme në Shqipëri. Ndoshta edhe më pak se kaq, por ajo që është e rëndësishme është që ne duhet largojmë problemin nga qeverisja dhe problemi është Edi Rama. Protestat do vijojnë, zoti Mediu, keni vendosur? Të gjitha gjërat.